Ik laat zijn nog deel een gashinat. Maar doe het, doe denunzooi, doe duur naar de politie, doe doe ja, doe denunzooi. Doe duur naar de politie. Bietje waar zo'n periode mijn bonnie follow per schaak zijn, nou dat het partijen wist, als ik aan een video, het kost dat die partijen wist mijn bonnie follow, van de nerd. Ta themi të drejtën për denoncime, je ti e para i Glacena që duhet mu denoncu, për shkak se ti çka ke bo dhuna atë shtobi nuk ka bo asnjëri prej të tjerve. Por, kjo nuk e lejon faktin që një grua po kanë edhe na po bojemi të jena të lumtur. Unë flas për vete, unë nuk jam i lumtur që eshon një vajzë apo një femër që është me lotë mësi. Për mua nuk është kjo, por, për mua si loj është loj e pisët disa përqind nga ana jote e Glaceno për shkak se edhe ti i ke bo me stres të tjerët edhe me dhunë atë shtë madhe sa që nuk ka bo askush tjetër në atë shtëpi, asë një banor tjetër. Po, për lojtare, je lojtare, amo edhe për dhunë, je para motra jem. Qfar mendimi keni ju, komentoni këtu poshë.